Ce zic, tu ești la Facebook, am dat asta. De video. Da, banezul, da, ia. Uia, da, ia. Dacă bani să pună mi-a mașină și vrei să vină, să am la tela la nas, voaja ne vrei să ajungă. Da, lisa de aia, dar bani că antonul muzical e lacă, că antonul e un hack ideologie. Nu e hack de fikr, e Ei, da, azi, dacă vrei să te abia cântăm. Nu am și eu să vă dau să mi Një, një mesaj për Shqipërin apo për fakultetet e Kastrimit si, si dushti. Një Shqip do tjetë në Facebook jo, ekskluzive. Dhe në pak. Dhe në pak. Dhe në pak. Dhe në pak. Mohamed. Shko veshe, shko veshe, hec. Dar, ku je mora? Sa vajnë dhe dar, si e gjallë, si shko në Emirat, a bu lodhësh? A mu, a do mu një kelime me të në kartë kelime? Shqip. O së arabesh, si dush, si dush, po Shqiprim. E jalla, te për tebi në Albanu, ola? E do për muslimanu dhe po për... Edi të bjen, e në të bjen mëftuar, edi të bjen, edi të bjen. Përshëndetje, tu jemi në Arabinë Saudite, pikërisht në qytetin e Kasimit, në Universitetin e Kasimit, ku ka diku ke 30 studentë shqiptarë, të cilët kanë përfituar nga rasti me këtë panajir të kulturave dhe popujve të paraqesin në Shqipëri, duke shpresuar që të jemi ambasador për të përhapur vlerat dhe traditën e kombit tonë, i cili ka plot vlera dhe tradita të mira. Faleminderit shumë. Urdhon. Faleminderit për këtë intervistë. Allah e shpërblet. Allah e nderoft. Allah e shpërblet. Ba. Po dhe gusho fur për Kosovë në e... Nësa shqipë o për Kosovë. Që është ashtë? Ha? Që është ashtë? Shqipë arabisht, që është dhe? Shqipë, shqipë. Ba. Kështë, në kërë ta. Ba. Të i shoqës ti, të i shoqës ti, është i povej. Dishtë të bëni krukë që të shpejt, hajtë. Gambias, shteti Tajikistan. Ja
si. Bajram, kush po mua një fjallim Shqip, një mesaj? Shqip, kush po fol? Adje, të këshirin më shqaqirin, shka po thot? Mesaj për Kosovë, në Shqip. Jetë këpër Facebook jetë, të adhish, djerë kjo. Promovojnë Kosovë, fërë. Në mos e s'kam dhe shumë bateri, vëllaj. S'kam bateri. U Kosova e përfaqëso shtit, është studente jetë që ka Shqipare. Qëka të më dhjojnë, që më dhjojnë, në shtë të kasit, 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 në shtë të